Zonja dhe zotrin, ju përshëndes. Kryeministri Edi Rama lajmëroi se nga e hëna do të ndryshojë orari kufizimeve. Liridalja do të shtrihet deri në orën 17:30, ndërsa do të forcohen shumë penalizimet për thyrjen e karantinës. Do të lehtësohet nisja e punës për një pjesë të biznesit dhe do të rinisë rikthimi i shqiptarëve të mbetur jashtë. U regjistruan edhe 7 raste të reja me koronavirus, duke çuar numrin total në 416. Mësohet se një moshuar në Shkodër mund të ketë humbur jetën pasi u infektua me koronavirus. Në Elbasan, vatra e infektimit të disa personave dyshohet se ka qenë një restorant i vogël që vijonte punën ilegalisht për shkak të mbrojtjes i jepnin policë, prokuror dhe gjykatës që ushqeheshin atje. 2 persona u plagosën në Tiranë pas një përleshje me armë me policinë. Orges Bilbili, një person në kërkim, kërcënoi me armë një policë që i kërkoi lejedaljen. Polici reagoi shpejt duke e plagosur dhe më pas arrestuar, por plumbat goditën edhe një kalimtar. Bordi ekzekutiv i Fondit Monetar Ndërkombëtar miratoi rreth 190.5 milion dollar ose 174 milion euro, 100% të kuotës në mbështetje emergjente për Shqipërinë në instrumentin e shpejtë financimit për të përballuar nevojat urgjente të bilancit pagesave që rrjedhin nga shpërthimi i pandemisë së Covidit dhe pas tërmetit fort që goditi vendin më parë. Ky instrument u ofron shumë ndihmë të shpejtë financiare vendeve anëtare që përballen me një nevojë urgjente për mbulimin e bilancit pagesave pa pasur nevojë për një program ekonomik apo rishikime. Fondi Monetar thotë se për shkak të 2 goditjeve të njëpasnjëshme, tërmetit dhe pandemisë, aktiviteti ekonomik në Shqipëri mund të pësojë të kurrje domethënëse në 2020 për të ndjekur një rimëkëmbje në 21-shin. Duke parë situatën që është në zhvillim të vazhdueshëm, këto parashikime janë subjekti një pasigurie të lartë dhe rreziqe me kah nga ulja. Tao Zhang, vendësdrejtori i përgjithshëm dhe kryetari i detyrë, deklaroi se tërmeti 26 nëntorit 2019 dhe pandemia aktuale e Covidit kanë shkaktuar vështirësi të konsiderueshme dhe ndërprerje të aktivitetit ekonomik në Shqipëri. Këto 2 goditje të njëpasnjëshme pritet që të krijojnë presione të mëdha fiskale dhe një nevojë urgjente për bilancin e pagesave përkundrejt shtrëngimit të kushteve financiare botërore. Përgjigjja e autoriteteve ndaj goditjeve ka qenë në kohën dhe drejtimin e duhur, thot Fondi Monetar. Për të kufizuar ndikimin e Covid-19 është e nevojshme të rritet në mënyrë të konsiderueshme deficiti fiskal në 2020. Është e rëndësishme kritike që të sigurohen shpenzimet mjaftueshme për kujdesin shëndetësor dhe mbështetje për qytetarët dhe firmat që janë dëmtuar nga pandemia. Po ashtu, në deklarat thuhet se autoritetet shqiptare mbeten të angazhuara për të siguruar stabilitetin makroekonomik. Kur këto goditje të jenë tejkaluar, do të jetë e rëndësishme që borxhi të kthehet në një trajektore të qartë rëndëse. Fondi është i gatshëm për të ndihmuar Shqipërinë të luftojë pandeminë dhe për të ndihmuar rimëkëmbjen ekonomike, përfundon deklarata e Fondit Monetar Ndërkombëtar. Kryeministri Edi Rama lajmëroi se nga e hëna do të ndryshojë orari i kufizimeve. Liridalja do të shtrihet deri në orën 17:30, ndërsa do të forcohen shumë penalizimet për thyrje të karantinës. Ndërkohë do të lehtësohet dhe nisja e punës për një pjesë të biznesit. Kryeministri lajmëroi një lehtësim edhe në kufi ku emigrantëve do t'u lejohet kthimi, por në kushte të forta karantinimi. Le të ndjekim Muhamet Veliu. Në ditën e 31 të Shqipërisë me Covid-19, duke marrë në konsiderat nivelin e ullët të kurbës së infeksionit, qeveria është duke u përgatitur të lehtësojë masat shtrënguese. Detajet edhe kryeministri Edi Rama përmes një postimi të gjatë në Facebook. Do të zgjerojmë duke nisur nga e hëna fashën orare të shërbimeve ushqimore, farmaceutike dhe bankare deri në orën 17:30. Do të zgjerojmë brenda javës së ardhshme nëse kurba e infeksionit do të qëndrojë në trendin aktual, mundësinë e lëvizjes me automjet private atyre që punojnë në hapësirën e lejuar të aktivitetit ekonomik. Kryeministri ka paralajmëruar po ashtu miratimin në parlament në javën që vjen të ndryshimeve në kodin penal dhe rrugor për periudhën e gjendjes së jashtëzakonshme të epidemisë, përfshi rregulloren e standardeve bazë sigurisë për njësitë ekonomike të shërbimit që do të hapen në javët e mëtejshme. Do të publikojmë fillim javën e ardhshme paketën e zgjeruar të mbështetjes financiare për të lehtësuar drejt për drejt bizneset e vogla që edhe pse nuk u mbyllën gjatë kësaj periudhe, u goditën ndjeshëm në xhiron e tyre si pasojë e luftës, si për shembull agjenci turistike, rroba qepësie, mobileri të vogla, hidraulik, elektricist, fizioterapi, kancelari, servise makinash e lavazhet licencuar e të tjerë, përfshirë dhe shoferët e taksive e të linjave të transportit urban e punonjësit e tyre. Qeveria, thot kryeministri Edi Rama, është duke diskutuar mundësinë e ndihmës edhe për biznesin e madh.
Punonjësit e bizneseve të mëdha që bazuar në listë pagesat e fundit të ditës së djeshme figurojnë të goditur nga lufta në vendin e tyre të punës, të cilëve do t'u sigurojnë mjetet e nevojshme financiare të rezistencës për 40 ditët vendimtare në vijim, duke mbajtur parasysh se një pjesë e madhe e tyre mund të rikthehen në punë deri në fund të majit dhe se paketa mund të rizgjerohet sipas dinamikës e nevojave të luftës në 10 ditëshin e fundit të muajit maj. Përmes masave lehtësuese do t'u hapet drita jeshile edhe të gjithë atyre qytetarëve shqiptar që e kanë patur të pamundur kthimin atë dhe, si pasojë e mbylljes së kufinjve. Duke ju kërkuar 1000 herë ndjes të gjithë atyre që janë rezident në Shqipëri dhe për arsye madhore të mbrojtjes së popullit e të vendit tonë nga agresioni i armikut padukshëm kanë mbetur jashtë kufive të mbyllur, si dhe duke u nisur nga mbajtja nën kontroll e kurbës infeksionit deri tani, jemi gati të publikojmë të hënën planin e një hapje shumë graduale të rrugës së riadesimit, me kushtet përkatëse detyruese të karantinimit 14 ditor nën rregulla të forta sigurie. Konferenca kryetarëve e mbledhur online vendosi kthimin e parlamentit në seancë plenare më 16 prill, ora 10. Pritet të jetë një seancë gjatë nga ku do të diskutohen disa akte normative të qeverisë, ndryshimet e kodit penal e rrugor, përfshi 2 dekretet e presidentit Ilir Meta, që ja rikthen kuvendit akti normativ të operacionit Forca e Ligjit, si dhe ligjin për pronat. Muhamet Veliu, Top Channel, Tiranë. U regjistruan edhe 7 raste të reja me koronavirus, duke e çuar numrin në total në 416. Mësohet se një moshuar në Shkodër mund të ketë humbur jetën pasi u infektua me koronavirus. Le të ndjekim Alma Demiraj. 7 raste të reja pozitiv me COVID-19 kanë rezultuar gjatë 24 orëve të fundit. 4 raste në qytetin e Shkodrës dhe 3 në Tiranë, duke çuar në total numrin e të infektuarve në vendin tonë në 416. Ndërkohë në të 2 spitalet COVID janë duke u trajtuar 56 pacient. Janë testuar 3.385 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv me COVID-19 416 raste. Betejën me këtë sëmundje e kanë humbur deri tani 23 qytetarë, me gjithë përpjekjet e jashtëzakonshme të personelit shëndetësor. Gjatë 24 orëve të fundit, 17 pacientë të tjerë janë shtuar listës të shëruarve, duke e çuar numrin e të shëruarve nga COVID-19 në 182. Situata për sa i përket epidemisë së COVID-19 duket se është në kontroll. Epidemiologët vlerësojnë se të dhënat janë optimiste. Ka një qëndrueshmëri, thon ata, për sa i përket rasteve të reja që identifikohen në 24 orë. Po kështu, të 2 spitalet COVID nuk kanë bingarkesë. Por, me lehtësimin e masave, epidemiologët theksojnë se duhen respektuar në maksimum rregullat e përcaktuara, pra larja dhe desinfektimi i shpeshtë i duarve, vendosja e maskave dhe dorezave kur dalim për pazar. Në Elbasan, vatra infeksionit të disa personave dyshohet se ka qenë një restorant i vogël që vijonte punën ilegalisht për shkak të mbrojtjes që i jepnin policë, prokuror dhe gjykatës që ushqeheshin atje. Një lokal i cili qëndronte i hapur përtej rregullave u bë vatra më e madhe dhe më e rrezikshme e COVID-19 në qytetin e Elbasanit. Por si është e mundur që ky lokal qëndroi i hapur kur të gjithë pjesa tjetër e bizneseve u mbyllën në kuadrin e një gjendje të jashtëzakonshme për shkak të pandemisë. Lokali ndodhet shumë pranë gjykatës dhe prokurorisë së Elbasanit. Këtu drekonin gjykatës e prokuror. Ndoshta ishte kjo arsyeja që e bëri pronarin e lokalit të ndjehej i mbrojtur edhe nga COVID-19. Por si ka rrjedhur e gjithë ngjarja? Një zotëri i cili u prek nga djali i tij që kishte qenë në Itali, më pas drekonte në këtë lokal me një grup shokësh, duke bërë që gjithë shoqëria të prekej përpasoj edhe familjet e tyre. Në rast se nuk do të kishte qenë i hapur ky lokal, në qytetin e Elbasanit sot do kishim 2 vatra infeksioni, të dyja me historik në vendet e prekura, pra të dyja me djemt që kishin qenë në Itali dhe më pas e sollën në familjet e tyre, dhe do të kishim gjithsej 5 të prekur. Aktualisht kemi 15 dhe gjitha kjo për shkak të shkeljes së rregullave. Kryetari i Bashkisë së Elbasanit mblodhi sot shtabin e emergjencave duke deklaruar se një situatë e tillë është e papranueshme që 300% u rritën rastet vetëm për shkak të këtij lokalit. Është e patolerueshme thyrja e rregullave, është një mësim që duhet ta kemë parasysh të gjithë.
Por sikur të mos mjaftonte kjo, sot në mëngjes në lagjën e Qifpasha, policia bashkiake zbuloi një tjetër lokal të hapur, ku 10 persona po pinin kafe në mëngjesit, a thua sikur nuk mund të ndodhte asgjë. Pronari i lokalit jo vetëm nuk gjobit, por së bashku me klientët e tij janë shoqëruar në polici. Edhe njëherë, kjo tregon mungesën e vetdijes dhe ndërgjegjësimit përballë një situate të rrezikshme ku po kalojnë. Në Itali, kriza e koronavirusit goditi rënd tregun e shitjes pronave, çmimet ranë ndërsa nuk ishte kërkesë, por çuditërisht në Shqipëri nuk po ndodhe njëjta gjë, edhe pse ka 5 javë që ekonomia po merr goditje, çmimet e pronave nuk po ulen, le të ndjekim Elda Menga. Tregu imobiliar në Itali u trondit nga Covid-19, por ndryshe nga sa ndodhi tek fshinjët tanë, në Shqipëri, çmimet e shitblerjes së banesave apo qera dhënies së tyre nuk pësuan ndryshime. Klientët janë kontaktuar disa herë dhe konsulentët tanë janë munduar që të bëjnë negocime në vlerat e pronave që ata shehesen, por që nuk kanë dëshiruar që të lëvizin çmimet e tyre. Kërkesat kanë rënë, neve si kompani imobiliare jemi duke punuar me kërkesat e vjetra dhe me pronat e vjetra. Proceset e shitjeve thuajse kanë stopuar për momentin. Parashikohet me të thënë drejtën se çdo biznes tjetër një krizë e thellë edhe te kompania imobiliare ku ne punojmë. Koronavirusi ka ndryshuar rutinën e konsulentëve imobiliar, duke kufizuar edhe shoqërimet në përbanesa. Neve dhe normalisht kemi një proces pune që komunikojmë online. Shoqërimet jemi munduar t'i reduktojmë sa më shumë, por që ka ndodhur dhe shoqërime, patjetër që është respektuar distanca, ndoshta mund të kenë qenë 2 konsulentë që është dashur të bashkëpunojnë me njëri tjetrin, kanë vajtur në shoqërim vetëm njëri prej tyre ose kanë vajtur vetëm klientët. Për momentin punojmë me një staf të reduktuar. Kryesisht agjentët imobiliarë të cilët janë në rrethe për momentin nuk janë në zyrë, pra nuk punojnë, punojnë virtualisht. Edhe neve që jemi fizikisht, pra sepse ne jemi një biznes të cilin shteti na e ka lejuar të punojmë deri në orën 1, edhe neve mundohemi që me kërkesën apo me shitsin mundohemi të punojmë virtualisht me video. Pra dhe prezantimet e pronave bëhen në formë virtuale. Përmes një vendimi, kryeministri urdhëroi një marrëdhënie të re mes qeradhënësit dhe qeramarrësit, por si ka ndikuar në marrëdhënien dypalëshe. Procesin e qeramarrjes e kemi me një parapagim të kushtëzuar 3 muajorësh. Pra, si fillim paguan 3 muaj për një garanci të një apartamenti që merret me qera apo të një pronë çfarëdo që mund të merret me qera. Në këtë moment që jemi për të lehtësuar qeramarrësit apo blerësit, gjithmonë kemi vendosur që qeradhënësi pra të marrë vetëm 1 muaj të kësaj qeraje apo 2 sipas dëshirës. Ky është një tolerim që ndikon. Mendoj që është një detyrim dhe duhet paguar dhe nëse paguhet në kohë, është diçka që bie në dakord të qeramarrësit me qeradhënësin. Rreth 400.000 abonentë të OSHE-s për muajin mars u është dërguar një faturë edhe pse sahatet e tyre nuk janë lexuar. OSHE-ja ka llogaritur faturën e muajit të shkuar duke shtuar me 5% rritjen e konsumit. Prej një muaji të gjithë shqiptarët kanë qëndruar në shtëpi. Tashme që jemi në fillim të muajit prill, poshterës, të gjithë jemi ndeshur me faturën e energjisë elektrike. Në të gjithë Shqipërinë ka 1.200.000 kontrata, por vetëm 70% të tyre janë lexuar. Por si do të veprohet me pjesën e kontratave të tjera që nuk janë lexuar? Një gjë të tillë do të na e tregojë Ermal Murati, i cili mban detyrën e drejtorit të leximit dhe matjes pranë OSSH-s. Masa që mori OSHE-ja, 800.000 konsumatorë do të lexohen dhe janë lexuar praktikisht, tani që flasim, dhe 400.000 konsumatorë do të jenë subjekt e aplikimit të vendimit e erës numër 58 për faturimin me vlerë referuese zvendësuese. Për sqaruar, është shumë e rëndësishme, nuk është afrofet, kjo vlerë referuese, është një konsum i barabartë me vlerën e marsit të 2019-s. Dhe praktikisht ky konsum që do emetohet ose do dalin faturën e muajit mars e pagueshme për muajin prill, do të jetë subjekt balance plus ose minus me leximin që do të kryhet në muajin prill 2020. Operatori i sistemit të shpërndarjes ka llogaritur se përgjatë muajit mars kemi një rritje të konsumit me 5%. Sistemimi i kilovatëve do të bëhet gjatë muajit prill.
Kjo është fatura e konsumatorit, një konsumator që për çështje konfidencialiteti nuk po japim të dhënat, me numër kontrate 629-861, ndodhet në Tiranë praktikisht. Në muajin mars 2020 ka një konsum të lexuar nga lexuesi me foto në sasinë 764 kW. Dhe shumë e rëndësishme për të kuptuar çdo konsumator që energjia e matur nga leximi shfaqet në këtë fushën këtu, energjia e matur. Dhe po ta krahasojmë të konsum me marsin e 2019-s, konsumi ka qenë në nivelet e 331 kW. Pra jemi gati sa dy fishi. Në gjendje shumë të vështirë janë pjesëtarët e komunitetit të Rom në të gjitha qytetet e vendit. Ata thonë se nuk mund të punojnë për shkak të izolimit dhe për këtë arsye nuk kanë asnjë të ardhur. Ndodhemi në zonën e Selitës në Tiranë, ku jetojnë rreth 7.000 rom, të cilët pak ditë më parë patën ditën e tyre kombëtare. Sa po morën vesh ardhjen e kamerës së Top Channelit, ata dolën në rrugën e Tregut për të na shprehur revoltën e tyre në lidhje me situatën e vështirë që po kalojnë këtë kohë. Burru kemi imë vesh në shtëpi, dole piramid dole. Nga 8 marsi, zift për jetën tonë, zift. Po një bukën, ju dëgjova që erdhe thash për do i ndim pak, të kam 5 fëmijë. Po vdesim nga uria, djalimi i voglit 8 vjeçar thriti në gjumë, mami i bukë. A shoqata e reja nësoj 8 kg mje, asnjë njësi, asnjë bashki jo. Me zo po mbjetojnë. Ujë në shtëpi sa po? Ore, lere ujti nuk ekziston fare, po thuaj se me kova po shkojnë po mushin njerëzit duj. As dus, lajm, as maska, as vim, as i gjot. Neve na ruf zoti lart, as i gjot. A i thotë rini brënda, po dalin një brënda kur dorim duam të ham, duam kushtet. Si do t'i pagoj ato dritat ato ujrat unë, se vjen nesër më prej dritat muaj. A ka të prekur nga Covid-19 atë kjo? Jo, deri tani jo. Neve jeto me biznesin dhe me forcat e tona. Atë biznes dhe atë aktivitet që kemi neve, ai na i ka bllokuar. Na është mbir makarona në zorë. Jam veti 9, han fëmia 1 vjeç makarona. Bashkinë kena marrë dhe s'po na del, s'po na bin asnjë dorë mjedh. Mbledh kana që unë s'kam asnjë të ardhur. Prandaj i lutem qeverisë na nimojnë. Po hajde shiko s'ka qatë hajmi u mazdarke. Ne jemi dakord me ministrin që thotë futuni brënda për të mirën tonësh, nuk është shaka me jetën, paman edhe të na ndihmoj. Nuk jam keq për një pako makarona për 1 kile oriz. As për mirë, as për keq, neve njeri nuk në shafruar sot për sot njerë. As një nuk e përfidh racën tonë. Duke shpresuar që të gjitha fjalët dhe ankesat e këtij komuniteti të nderuar të vendit tonë të dëgjohen nga vesh i duhur, për Top Channel nga zona e Selitës Tiranë, Juli Ristani. Kontrollet e policisë për lejet për të dalë nga shtëpit kanë çuar rastësisht një të kërkuar nga policia përballë patrullave. Ata i kërkuan sot dhe kartën e identitetit të Orges Bilbilit, por ky i fundit nxori një armë duke ia drejtuar policit. Reagimi shpejt i policisë çoi në plagosjen e kërcënuesit, por fatkeqësisht plumbi kapi edhe një kalimtare e cila është jashtë rrezikut. Një plagosje me armë ka ndodhur në mesditë pranë shkollës Niket Dardani në zonën e Xhamllikut, për shkak se polici ka kërkuar një kalimtari autorizimin dhe kartën e identitetit, por ai nuk i është bindur duke nxjerr armën e duke drejtuar atë ndaj policit e më pas ka ikur me vrap. Në këtë moment polici ka qelluar në këmbë kalimtarin dhe pa dashje plumbat kanë kapur edhe një qytetare. Të dy të plagosurit janë duke u trajtuar në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën. Në kohë që punojësi i policisë e paralajmëron përsëri që të ulë armën, të dorëzohet, ai ka drejtuar armën dhe i ka thënë do të qelloj, i ka thënë policit nëse nuk largohesh. Në këtë kohë punojësi i policisë ka qelluar në drejtim të tij dhe e ka plagosur, aktualisht ndodhet në spital, mendohet që është plagosur në pjesën e poshtme të trupit, në këmbë. Rastësisht në afërsi të kësaj skene ka qenë një qytetare, e cila dhe ajo ka marrë një plumb në këmbë.
Në zonat rurale pranë Tiranës ka raste të vajzave që braktisin shkollën kryesisht për shkaqe ekonomike, por së fundmi në vështirësi janë dhe pjesa tjetër e fëmijëve të cilët nuk kanë mundësi të ndjekin mësimin online sepse nuk kanë internet apo smartphone. Fëmijët e fshatit Haskolaj në Ndroj që kanë thuajse të pamundur për të ndjekur mësimin online. Në shtëpitë e tyre mungon interneti. Marrja e detyrave përmes WhatsAppit varet nëse prindërit kanë mbushur telefonin me internet. Telefonin e babit dhe kemi internet. Vetë në shtëpi nuk keni internet? Jo. Si po të duket mësimi online? E kam pak të vështirë se kemi bërë ndonjëherë. Për Ramadanin e vogël, nxënësin e klasës së 4, kujdeset më shumë me motra. Flora vet nuk e ka vazhduar gjimnazin për shkak të varfërisë. Edhe sa centimetra duhet i shtosh të cilët që të bëhet 1 metër. Përgjigjen shkruaja si numër dhjetor. Kur e praktikë shkollën? Para 1 viti. Para më klasën e 9 dhe më që lash. Ekonomia ishte ajo që më la pa shkollë. Shoqërinë e mia gjitha janë shkollë, nuk mund të vazhdoj. Por mësimi në kushtet e shtëpisë që prej Covid-19 e ka kthyer 15 vjeçare në mësuesen e 2 të vëllait. Çdo ditë, asgjë më tepër, shtëpia, motra, vllai. Këta merren. Edhe ky mësimi online është pak i vështirë. Për vllain për shembull që mundohet të kuptoj po me zor. Shkollën e ka ndërprer, por Flora përpiqet të marrë dije në mënyrë autodidakte. Ka pas raste që ka marrë libra të kushërirës ose të kushëririt që ka qenë në vit parë më madh se unë, i kam lexuar. Grohja e motit në qytetin e Vlorës ka nxitur edhe më shumë të moshuarit që të thyejnë karantinën. Në Vlorë sot duket sikur nuk ka më pandemi, njerëz që dalin rrugëve jo vetëm për të bler, por edhe për sport, e madje edhe për plazh. Buzdetit gjejmë Luizën që punon me grep. Ajo është një emigrante nga Italia, e cila erdhi më 18 shkurt në Shqipëri për të nxjerrë një pasaportë të re dhe mbyllja e kufive e la në Vlorë. Pasaportën që më kishte skaduar, edhe erdha për të rinovuar, për të bërë një pasaportë të re. Në 18 shkurt kam ardhur. Ndodhesh akoma këtu? Po, ndodhem akoma këtu sepse më zuri karantina këtu. Megjithatë më pëlqeu kjo karantinë këtu. Kush e bëri këtë? Kush e mbushi? Ndjesh e fort, Amelia. Ndjesh e fort. Pak më tej gjejmë Raimondën. Brenda. Po, a që ishte kohë e mirë sot? Shfrytzuam çik rastin. Natyrisht që leje për plazh nuk ka në një kohë që shqiptarët e sidomos pensionistët nuk mund të dalin nga shtëpia. Këta qytetarë duhen ndërgjegjësuar se një banjo dielli më pak sot këpull zinxhirin e transmetimit të virusit, në mënyrë që të gjithë të kemi mundësi të shkojmë në plazh nesër. Në prag të Pashkëve katolike, besimtarët zakonisht vizitojnë kishën e Shën Antonit Padovas në Laç. Në një tjetër kohë, kjo kishë do të ishte mbushur nga besimtarët që kryejnë procesionin e 12 martave, por atje kishte shumë pak njerëz dhe ata pak besimtar, një nga qenit e kanë ndezur për të larguar pandemia e koronavirusit. Në kishën e Laçit ishte Andi Bor. Sot është e premtja e mirë e besimtarëve katolik dhe për këtë arsye, Lek Shkoza nga Laçi ka ardhur pikërisht në kishën e Shënoit në Laç për të ndezur qirinj e për të lutur për shëndetin e familjes së tij, por edhe për të kaluar situatën e vështirë me pandeminë e Covid-19. Sot është tamam një ditë e madhe, ne themi e premtja e zezë, por e premtja e madhe si të dush me marrë një fjalë është ditë tamam me shej, për ne katolik dhe për gjithë marë popullin, marë njërzimin. Po, unë jam besimtar dhe vi vazhdimisht, jo vetëm sot, por sot kam marë pikërisht për të lutë për gjithë familjen time, për gjithë tafëmet e mi, po një kohësisht edhe për një situatë shumë vështirë, që erdhi si e papritur për gjithë botën, jo vetëm për ne, por duke menduar se duke qenë besimtar të Zotit, edhe menim Zotit, gjithçka mund kaloj, edhe mendoj se do kaloj. Besimtarët ishin të rrallë në kishën e Laçit. Për atë Mirash Marinajn, kjo nuk ishte e premte që ata pristin në këtë vend të shenjtë, por megjithatë, sipas tij, shpresa është ende aty. Ishin besimtar të pakt, këtu më mësuat kemi nga 50.000, 60.000 besimtar, mbasi kanë filluar të martën shtanot, e ke kalon 4 martën shtanot. Është një dhimbje
edhe për ne që ishim këtu, kena pas plot njerëz, e mënyrë veçantë rreth pashkëve, ku grumbuzhon të vjen për gëzimit. Këto pashk që po vinin një dhimbje shumë madhe, por jo pa shpresë. Ne nuk besojmë tek vdekja, ne sot përkujtojmë vdekjen e Krishtit. Besojmë tek ringjallja. Nuk besojmë tek terri, por besojmë tek drita. Edhe pse vinin ndoshta në këtë dhimbje të madhe, por jo pa shpresë. Ndoshta kjo situata që janë mbyllur në familjet tona, nuk mund shkojmë tek njëri tjetri, por ama gëzimi s'do ta marrë askush. Gëzimi është diçka që është shumë më i madh, është thelluara shumë më e madhe se gjitha bujtë e tjera toksore që na rrethojnë. E duke qenë se jemi në këtë situatë të vështirë, duke u përballur me Covid-19, edhe unë, ashtu si të gjithë besimtarët katolik, dua ta shfrytëzoj këtë të premte të mirë për të ndezur një qiri dhe për ta kaluar së bashku këtë situatë. Qiriun tjetër dua ta ndez për heronjtë në vijën e parë të kësaj lufte, për të gjithë mjekët dhe infermierët. Qiriu i tretë është për policinë, e cila gjithashtu është në vijën e parë. Sigurisht, nuk mund të harroj këtu të gjithë kolegët e mi, gazetar dhe të gjithë stafin e Top Channel, të cilët janë në punë në këto ditë të vështira. Në ndihmë të mjekëve dhe gazetarëve, një kompani ka prodhuar këtu në Tiranë maska speciale. Le të ndjekim si Dore Lajgjonin. Një industri private reklamash indoor dhe outdoor vendosi që gjatë kësaj periudhe të mos vijojë më punën si zakonisht, duke ndërtuar reklama, por duke ndërtuar maska për të gjithë ata të cilët kanë nevojë gjatë kësaj periudhe. Ata kanë vendosur që maskat e tyre të jenë në shërbim të doktorëve në infektiv e gjithashtu të gazetarëve të terrenit. Por si ndërtohet një maskë dhe pse lindi kjo ide? Na kanë treguar vetë ata. Si lindi ideja e ndërtimit të maskave, duke qenë se për kompaninë tuaj nuk është zakon të bëni maska? Duke parë mungesën e maskave në treg dhe duke parë luftën që mjekët po bëjnë kundra këtij virusi, ne menduam që të vijemi në ndihmë të infektivit. Si ishte reagimi i doktorëve në momentin që i dorëzuat maskat? Doktorët u gëzuan jashtë mase dhe menduan që njerëzit jashtë mendojnë dhe për ta, duke ditur që ata luftojnë ditë dhe natë për ne. A ju dhan ata një konfirmim që po këto maska janë cilësore dhe vlejnë në këtë periudhë? Atëherë vetë nga doktori u konfirmuan maskat dhe materiali i maskave është polikarbonat super cilësor dhe transparent dhe pastrohet lehtësisht me alkool. Çka do të thotë që mund të përdoret për më shumë se një herë? Mund të përdoret rreth 2 muajsh. Ju nuk zgjodhët vetëm doktorët, por gjithashtu zgjodhët dhe gazetarët. Pse kjo përzgjedhje? Duke ditur që doktorët dhe gazetarët që ndodhen në terren janë mjaft të rrezikuar ndaj këtij virusi, ne menduam dhe për ta. Si ishte reagimi i gjithë punonjësve në kompaninë tuaj në momentin që i treguat se duam të ndërtojmë maska? Atëherë punëtorët e morën me shumë gëzim këtë mendim që morëm ne dhe filluan të ndihmojnë dhe të punojnë sa më shumë për doktorët dhe për gazetarët që ndodhen në terren. Tani që kemi gjithë informacionin e nevojshëm rreth maskave, ndoshta është momenti të heqim maskat që kemi dhe të përdorim maskat e reja. Atëherë le të shkojmë në burrë. Tani me këto maska jemi më të sigurt? Me këto jemi të sigurt dhe nuk ka virus që mund na sulmoj. Faleminderit. Të lutem. Izolimi në shtëpi ka rritur ndjeshëm edhe dhunën në familje. Rastet janë shtuar edhe në gjykat. Anila Hoxha na tregon një nga këto histori. Njaziu sapo është urdhëruar nga gjykata që të qëndrojë në distancë bashkëshortes, e cila e ka denoncuar atë për dhunë. Grindja mes shiftit ka nisur për shkak të një mosmarrëveshjeje të vogël pas konfliktit që ka si shkaktar Covid-19. Gruaja i tha policisë se u gjen në dhunën e partnerit, menjëherë sapo ai është kthyer në shtëpi. I kërkova të hiqte rrobat dhe t'i dezinfektoja, sepse rrezikonte të na silte virusin Covid dhe më shumë kisha merakun e djalit të vogël që e kemi të sëmur. Në dosje thuhet se burri e ka goditur me grusht në fytyrë bashkëshorten, por rasti është denoncuar nga mjekët, që njoftuan policinë sapo konstatuan fraktura në trupin e Suzanës. Policia tregon se përgjatë 4 javëve në të gjithë vendin janë arrestuar 36 bashkëshortë të dhunshëm, të cilët ju janë kthyer veseve të vjetra, duke dhunuar jo vetëm bashkëshortet, po edhe fëmijët e tyre. Gjatë ditës, vetëm në gjykatën e Tiranës,
U shqyrtuan 6 kërkesa për urdhër mbrojtjeje, por jo vetëm nga gra që pretendojnë se janë dhunuar në këtë situatë pandemie brenda shtëpive të tyre, por edhe nga prindër që pretendojnë dhunë nga fëmijët, apo edhe një çift të moshuarish, të cilët mbas stresit të shtuar të këtyre ditëve kanë vendosur dorë kundër njëri tjetrit. Dëshmitar në rastin e fundit ishte edhe nipi i tyre, i cili foli kundër gjyshit dhe tregoi se si moshuari kishte dhunuar gjyshen e tij. Në total, gjatë kësaj periudhe të pandemisë, kanë marrë urdhrin e menjëhershëm të mbrojtjes në polici 143 shtetas, ku kryesojnë gratë e dhunuara e mëtej prindrit e moshuar, por edhe të miturit. Krahasuar me të njëjtën periudhë të vitit 2019, shifra është më e ulët, pasi sikur se raporton Policia e Shtetit, gjatë të njëjtës kohë të vitit të kaluar kanë marrë urdhrin e mbrojtjes 247 shtetas. Qëndrimi me orë të gjata në shtëpi dhe mungesa ekonomike absolutisht që unë jam e mendimit që e ka rritur dhunën në familje. Si u justifikua klienti juaj gjatë ditës sot me para gjykatës, meherë mbasi ai ishte arrestuar për dhunë familjen ndaj partnerit? Absolutisht që gjendja e tij ishte shumë e rënduar, sepse në momentin që gjenerohet konflikti në familje, njerëzit nuk është se mendojnë dy herë pjesën që çfarë do të ndodhi e çfarë pasojash tjera do të ketë. Ishte i tronditur, kërkon të falje dhe mëshirë nga gjykata, për të cilën ne nuk gjetëm zgjidhje. Gjykata me të vërtet vendosi? Gjykata me të vërtet vendosi arrest në burg dhe ishte një vendim objektiv. Ndërkohë gruaja pati ndonjë tërheqje nga qëndrimi i saj apo do i lihet ditëve në vazhdim? Gruaja ka pasur tërheqje herën e parë kur unë kam përfaqësuar klientin tim dhe kjo ka bërë që gjykata të merrte një vendim lehtësues për personin pasi marrëdhëniet ishin normalizuar, po këtë herë nuk patëm të njëjtën reagim nga bashkëshortja e tij. Britania e Madhe shënoi 10 ditën me bilancin më tragjik, jo vetëm që nga nisja e pandemisë, por në të gjithë Europën. Autoritetet njoftuan për 980 viktima në një ditë, ndërkohë në Spanjë ka një rënje të numrit viktimave. Sot në Itali, 24 orët e fundit pati 570 viktima. Ndërkohë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, numri personave që humbin jetën shkoi mbi 18.000, ndërsa numri viktimave në të gjithë botën ka arritur në mbi 100.000. Ishte gjithçka për këtë edicion, ju falenderoj që na ndoqët, ju uroj të keni një natë të qetë. Mirupafshim.